Është një kënaqësi e jashtëzakonshme sot që një shok, një vlla, një mik, Christian Prengën, që sot kthehet në Tiranë si kampion bote. Jam shumë mirënjohës për punën që ke bërë. Ndonjëherë ne investohemi kaq shumë në promocion të qytetit, në promocion të vendit, në ambasada, në diplomaci, në marketing, po shpesh harrojmë që marketingu më i mirë janë historitë njerëzore, të çunave, gocave që janë rritë me vështirësi, janë rritë familje të mëdha nga periferitë e vendit tonë, ama ja kanë dalë me sukses. Fillimisht në vend, pastaj në Europë, e tani në Kanada, e më së fundi në Amerikë. Kështu që qartë azi Oreksi vjen duke ngrënë, kështu që ti e ke nisë nga Oroshe, sot je kampion bote, janë vërtet shumë krenarë për ty. Edhe unë nga kaluim pjesë tjetës në New York, e di sa kompetitiv është në çdo fush, po sidomos tek fusha jote. E vetëmja gjë që të uroj është të arrush këtë modesti me këmë tokë, je frymëzim, ti ndoshta nuk e ke idenë, po për djemë dhe vajza në të gjithë Shqipërinë, po dhe jashtë Shqipërisë. Ndaj dhe shpresoj shumë që të vazhdosh me shë, fillimisht i çuni mirë, pastaj dhe i sportisti mirë. Dhe me Zipres, këtë vit që Tirana është qyteti europian i sportit. Ndoshta e gjejmë një mundësi, edhe kur afrojmë festat e nëntorit, ta kemi një ndeshje tënde në Tiranë, sipas gjithë kalendarit tonë, unë e di që ti je i zënë dhe sot je në kërkim nga gjithë promotorët, po për ne do ishte një privileg i madh që të kishim jo vetëm si një luftëtar që sjell kupën e botës, edhe më të mirë në sportit, po dhe si dikush që i frymëzon, një brez të ri që të eci me punë, të eci me përpjekje, ndoshta jo me mbiemrin e njohur, ndoshta jo me taraf, ndoshta jo me lidhje të forta, por me punë dhe me përpjekje dhe me talent dhe me djers arrin të eci përpara. Kështu që të falenderoj shumë që e frymëzon. E turoj shumë sukses edhe ti edhe me negocion. Kemi kohë. Kjo është për ty, kjo është një medalje e mirënjohjes së qytetit. Sigurisht nuk krahasohet me këto medaljet e botës. Edhe këto janë për ty. Dërezat e ndeshës fund. Perfekt. Jam shumë mirënjohës. Ndeshja e radhës do jetë në New York. Besoj nga muj korrik. Edhe kam planifikuar për ndeshjen në Shqipëri, nuk kam një datë sakt, por shumë shpejt do ju bëj me dje. Dhe shpresoj t'ju bëj krenar gjithë,